Projekti i radhës në teatrin Adriana në Ferizaj së shpejti do të sjellin premierën e shfaqjes Mbledhësirinë në Malësi me regji të regjisorit Ekrem Sopi. Shfaqje kjo e cila ka filluar provat para pak ditësh. Sipas regjisorit, kjo shfaqje pritet të jetë e pëlqyer nga publiku. Mirë të shku, provat kemi fillu që ka të nësot të prova 4. Mirë jemi të shku, është jemi të punum Mbledhësirinë e Çehovit, për na kemi vendosë në Malësi. Në një Malësi shqiptare, me idenë se mbranda një kombi kem kufijet gjitha ndeje, na shqiptarët për dalim për këtë botës, ku në kuz, në përbalë kufirit i kem të gjithë, në gjitha antë i kem shqiptarë. Kjo është një dhimbje dhe na e trajtojmë atë dhimbje, edhe këtë intrigë këta e bëjnë film për me internacionalizu qashtin në tyne. Një duke u bazuar në Mbledhësirinë e Çehovit dhe në son të luajmë pa tekst të Luigi Pirandellës. Kjo shfaqje përçon një mesazh të historisë shqiptare dhe është pripritur shumë mirë edhe nga aktorët. Rolin kryesor në këtë shfaqje do ta ketë Donika Zeqiri, e cila shprehet të jetë e kënaqur me rolin i cili u ka besuar në këtë shfaqje. Kam rolin e Cucës, shfaqja ka fillu sot është dita e 4 dhe prova. Jam shumë e lumtur që po punoj në teatrin Adriana, kryesisht mbas një pandemie shumë të madhe. Është një rol shumë i këndshëm, është një rol shumë energjik, që mënzi po e pres vetën me e po në skenë. Se cili personaje ka rolin e vetë të rëndësishëm, po roli jam ndoshta është pak ma hiperaktiv në skenë. Dashnia e madhe ndaj teatrit luhet edhe me 5 musafir, si i themi ne, jo as pak nuk është, mirë që kemi të drejten tash sa do pak me punu me aq pak publik, edhe për neve nuk ka kurfar problemi. Ndërsa drejtori i teatrit Adriana Fatmir Hyseni u shpreh se teatri Adriana dhe aktorët po bëjnë maksimumin në këtë kohë pandemie që publiku të sjellin shfaqje premier. Sipas tij, premiera e kësaj shfaqje shpreson që të mbahet në muajin qershor. Po realisht situata e pandemisë ka ndikuar shumë në, sidomos në teatre, kam përsërit disa herë që na ka penguar shumë, mirë po jo vetë teatrin, i ka penguar edhe gjitha institucionet edhe krejtë qëqërinë realisht. Mirë po në alën të kushte, kjo është, ka fillu pregaditja e shfaqjes së re, e cila pritet që të mbahet në qershor, dhe besoj që në bas të masav që do t'i merë Qeveria Kosovës apo Instituti për Shëndetësi Publike, na do të mbajmë premierën me kriteret cilat na i përcaktojnë ata. Kjo është premiera e dytë e sjell nga teatri Adriana këtë vit, pas shfaqjes premiere të Kopracit me regji të Elmaz Enura.